Muslimanët e sunduan Sicilin nga viti 839 deri në vitin 1072, kur aglebetët nga Tunizia kaluan detin me zle edhe e morën Sicilin. Ata e shpallën Palermën, kryeqytet të Sicilis, apo emiratit të Sicilis, të cilin e quajtën në arabisht Balermo. Si pas shumë kronikanëve, qyteti Palermës, apo Balermës në gjuhën arabe, i ngjante në strukturë të ndërtimit shumë qytet të Kordobës, ishte ndërtuar me gur, në qendër të qytetit ishte një lum i madh, i cili ndonte lumin në qendrat jo urbane, ndërmjet katër ujvarave. Çka e karakterizonte qytetin e Sicilis, ishte se kishte shumë pallate, kishte shumë sheshe, dhe kishte një universitet, i cili quaj Universiteti Balermës, që konkurante për nga cilësia dhe për nga numrin i studentëve me Universitetin e Kordobës, po ashtu kishte shumë pallate, shumë kopshte, edhe ishte një qytet shumë i bukur. Sipas kronikanëve, të cilët e kishin vizituar Sicilin gjatë periudhës që u hiqej nga ana e muslimanëve, në Sicili u prodhuan shumë agrumet, investua shumë në pemtari, ku dy llojet më të njohura ishin ulliri edhe fiqi, kallam sheqeri edhe agrumet të tjera, të cilat vinin nga lindja. Dhe kur futeshin për në Andaluzi, kalonin për mes Sicilis. Diçka interesante të cilën e kishte Balermo në këtë ko, ishte se i kishte rrëth 300 gjami gjatë periudhës së sundimit të muslimanve. Diçka tjetër të cilën mund të cilësojt në Sicili, sepse civilizimi islam fillimisht u zhvillua në Sicili, e më pastaj vazhdoj atë bumin e vërtet në Andaluzin, e cila ishte në anën perëndimore të detit Mezdhe. Diçka tjetër interesante është sepse nga Sicilia filluan edhe zgjerimet muslimanët të cilët ja bënën, Otrantos, Tarantos, Barit, dhe sidomos rrëthimit të Vatikanit, video të cilën do të aspegojmë në videot në vazhdim.